Mirë se vini në konferencën edhe debatin e tretë që po e zhvillojmë në kuadër të ditëve të gjelbërta, ku po I pyesim udhëheqësat të ndryshme të qyteteve të shteteve se çfarë politika të gjelbërta kanë ndërmend me apliku për qytetet tona dhe shtetet tona. Ky është paneli I tretë, edhe më I dashuri për mua. Pse? Sepse është me kryetarët e komunave të Kosovës. Komunat janë vendi I cili na I mbledh bërllogun, komunat janë vendi I cili na e organizon transportin publik apo jo, komuna është vendi ku e paguajmë ujin edhe duhet me na siguru ujë të pishëm, duhet me bo trajtim të ujrave të zeza, edhe është pikërisht komuna ajo që ndoshta mundet apo jo me na e bo ngrohje qendrore, komuna është ajo që potencialisht mundet me na drejtu me leje a me ndërtu shtëpia eficiente, me energji eficiente, me izolim të mirë, apo mujmë krejt me I marru shtëpiat me tulla edhe me pagu fakturat të mdhaja të rrymës. Në fund, faktura e rrymës e ndot ambientin. Të këshyrim çka kanë plan komunat e Kosovës me kryetarët cilët janë në fillim të mandatit tash. Me mu për me diskutu për politikat e gjelbërta të komunave të Kosovës janë Shaqir Totaj, kryetar I komunës së Prizrenit. Alban Hyseni, kryetar I komunës së Gjiljanit. Ramiz Ladrovsi, kryetar I komunës së Drenasit. Gjafer Gashi, kryetar I komunës së Obiliqit. Kisha dasht me nisë për një pyetje të përgjithshme hyrje, lidhur me atë se çka janë politikat e gjelbërta, zotni Totaj, mas pari me juve, që po I zbatonin qytetin e juj. A I ki prioritet apo jo? Para se me fillu me fol, po du me ju falenderoj juve për këtë iniciativë edhe për këtë organizim, edhe për temën e përzgjedhur, e cila mendoj që është shumë e qëllume. Natyrisht se është e pajvitueshme që të kemi politika të gjelbërta, të kemi qasje dhe orientim ka ato politika, por edhe të kemi qasje dhe orientim drejt zbatimit të tyne. Kemi pas shumë takime me shumë organizata ndërkombëtare, edhe pothuajse secila nga ato e ka përmend edhe ka specifiku një farë agende green, një farë agende gjelbërt. Edhe natyrisht pas shumë bisedimeve edhe pas shumë premtimeve që kemi dhonë, neve që kemi fillu konkretisht me vepru në këtë drejtim, natyrisht se kemi një ndër prioritetet dhe natyrisht se duhet e një ndër prioritetet, sepse jemi dëshmitar të asaj se kemi një zhvillim tepër dinamik, edhe impakti që ai zhvillim dinamik e ka në kvalitet ambientit ku ne jetojmë, është tepër I madh. Prandaj ne duhet të ndërmarrim masa, nëse nuk kemi arrit të ndërmarrim masa parandaluese, definitivisht duhet të miremi me pasoja. Ne po tentojmë të veprojmë paralel në të dy drejtimet, në një anë të parandalojmë atë që mund të parandalohet, kurse në anën tjetër të eliminojmë pasojat për aq sa ne do të mundemi. Një element të rëndësishëm që kisha me theksue që nuk po përmendet shumë, është edhe ndotja akustike. Dhe mendoj se është një qasje interesante në këtë drejtim për me identifiku mas pari si problem, edhe pastaj me ndërmor masa që me e parandelu eskalimin e matutjesëm dhe me ullë zhurmën në për qytetet tona, konkretisht në këtë rast po flasë për Prizrenin, pa e marrë një krahasim paradoksal sa për me ilustru konceptin. Isha në Minhen që ndrova disa ditë pata një takim me një biznismen serioz, edhe besoni jo se jo 1 milion apo 2 milion sa banori ka I qetësi shumë ma e madhe se në për qytetet tona. Edhe ajo është një standard që ne ndoshta nuk do të mund të arrijmë, por duhet mendojmë për të arritur. Në anën tjetër në Prizren po ashtu kemi fillu konkretisht me disa gjëra, por mos I thatë që kjo në tjetë si hymje, unë e bëra një hymje edhe më konkretisht pastaj do të vazhdojmë besoj masi që edhe kolegët e mi të bëjnë një hymje në temën për të cilën sot jemi mbledhur. Faleminderit. Zoti Hyseni, njëjtë për juve, a jeni të zbatu politika gjelbërta dhe për problemet më të mëdha ambientale të Gjiljanit, çfarë zgjidhje jeni të apliku? Faleminderit Jeta, përshëndetje për të gjithë. Gjilani është një prej komunave të mëdha të Kosovës, që për bindjen time personale me që jetoj në Gjilan, kam lindë e jam rritë në Gjilan, mendoj që problemet kryesore që përfshin Gjilanin kanë bëjnë pikërisht me ambientin e me vendin ku ne jetojmë. Në përditshmërinë tonë përballemi fillimisht me ujrat e zeza si një prej problemeve më të mëdha që ka Gjilani. Tash jemi në fazën kur po fillon të zgjidhet ky problem, se kemi pas një takim me kompaninë konsulente për impiantin e ujrave të zeza.
ndërka që është një prej komunave që për kokë banori ka më spaku gjelbërim në zonën urbane të qytetit. Pjesa e ndotjes akustike ose problemi i zhurmës që e kemi në qendër të qytetit, besoj është sikur se në çdo qytet tjetër, sepse në parim besoj që sa i përket ambientit, qytetet e Kosovës janë thuajse të ngjashme me problematikat. Mirë po, edhe para se të marrim mandatin e komunës, një prej prioriteteve tona ka qenë pikërisht ambienti duke përfshi pjesën e gjelbërimit, ndërka si synim i kemi vënë vetës që Gjilani brenda mandatit tonë qeverisës të jetë qyteti edhe më i gjelbër, mirë po edhe më ekologjik në Kosovë. Kemi filluar të punojmë njëherë në të drejtim, pra edhe në pjesën e pastërtisë, mirë po edhe në pjesën e gjelbërimit dhe ekologjisë. E keni pa besoj që komuna jonë është deklaruar si komuna e parë që do të nënshkruaj në kartën për komunën e gjelbër dhe të qëndrueshme, një iniciativë nga kryeministri i Kosovës. Edhe besojmë që brenda asaj agjende do të mundohemi që edhe objektivat tona t'i arrijmë, po në të njëjtën kohë të përmirësojmë jetën edhe përditshmërinë e qytetarëve. Ka konceptet shumëta moderne tash për qytetin 5 minutësh, 10 minutësh e 15 minutësh, që kanë të bëjnë kryesisht me dizajnin urban, pra jo domosdoshmërisht planifikim, por dizajn urban. Edhe në këtë drejtim jemi duke punuar që për mandatin tonë 4 vjeçar të sjellim ndryshime rrënjësore, e cilat e ndryshojnë edhe jetën e qytetarëve, por edhe i mundsojnë atyre që brenda zonës urbane të kenë një jetë edhe kualitative, por edhe të marrin shërbimet që ju duhen e ju nevojitet. Zëni Ladrovci, përderisa zoti Tutaj edhe zëni Hyseni e kanë mandatin e parë, është sfidë e re që ata në një farë mënyrë të shohim çka mujnë me bo, ka agjenda e gjelbër. Ju tash se keni mandatin e parë. Kallëzom, a mundeni ndrenas me aplikua, është reale me apliku politikë gjelbërt, a ke mujt diçka me bo edhe që e vazhdon e që është të kallëzu efektin e qenunit ma të gjelbërt edhe të pasunit e qytetar ma të vedisum me e majt ma pas të qytetit. Faleminderit zonja Gjara, ne si komunë e Dernasit sigurisht hymë në komunat më të ndotura që i ka Kosova, si që është Biliqi dhe Honi e Lezit. Ne kemi provu që të përdorim politikat e asaj që ne ta kemi një qytet më të gjelbërt, një zonë më të gjelbërt dhe po punojmë në drejtim. Sigurisht që na jena në fazën e hartimit, draftit planit veprimit për energji dhe klimë qëndrueshme dhe besojmë dhe në fund të vitit dhe ta bëjmë këtë plan dhe pastaj ne do të mund të zhvillojmë ma shumë këtë fushë. Ne shumë herë padrejtësisht goditemi për shkak të ambientit për fushat cilat ne fare nuk na takojnë. Ju e dini gjatë fushatës së fundit, për shembull, unë me një video incizim jam godit të ranë kur KTV-ja e ka marrë një storje të një qytetari ku thëtë 3 familjarët e mi kanë vdek nga ndotja e ambientit nga Feronikli. Sigurisht 3 familjarët e ti kanë vdekur, po që se ka konstatu askush se kanë vdek nga ndotja. Edhe unë kum pas shok në sepse kryetari i komunës, kur dikush vdes e kupton edhe merr edhe ka për obligim me marrë informacione edhe ditore dhe javore edhe nga policia, po edhe nga institucione tjera. Unë e kum hulumtu këtë gjë, babaj ka vdek ta zonë në 96, mos u merrni tash për fjalë se i kum harru, vllai tjetër 2002, tjetrin 2003 ta zonë, storja ka dalë në 2021 në debatin fushat zgjedhore. Pra çka më lidh mu me vdekjet e 97-ës, 2002-ës, 2003-ës e kështu me radhë, domethënë, jena godit pa drejtësisht. Po do me thonë, unë godit na për çdo ditë për Feroniklin, që nuk është fushë e jemja. Komuna nuk jep as leje ambientale, as një dokument për fushëveprimin e Feroniklit. Megjithatë, unë mendoj që Feronikli i respekton standardet, është e obliguar me respektu standardet dhe ka vendosur teknikën më të mirë të rujtjes së ambientit. Me aq sa kam informacione, sepse po fillova me fol për Feroniklin, do të thonë ka interesa aty, unë interesat e mia i kam gjithmonë, sepse punojnë mbi 1400 njerëz marrin
paga aty. Unë po du me të pyet veç sa ka kontroll, masi e përmend me Peroniklin, vazhdon me qenë ankesa kryesore për çat komunë, jo me domos te kryetari i komunës, po a jeti vetëdijshëm apo a i informuar sa kontroll ka që i lëshon ato filtra të cilët i ka instaluar, sepse ato harxojnë rrymë, ku pe dim na që investitori privat nuk kursen, edhe si lëshon hiç. Jeta, tezat që një kompani i ndalon apo i lëshon filtrat në mënyrë elektronike, kur ti teket, është e paqëndrueshme dhe teknikisht është e paralizueshme. Kontrolla ka? Po filtrin po e mbylle qarkun elektrik, eksplodon, sepse ai punon pra me filtra edhe nuk ka mundësi asmja kursy, asmja harxhu energjinë elektrike. Unë po të pyes si kryetar komune, a je i kënaqur me nivelin e inspektimit që e ka Peroniklin nga niveli qendror? A je i kënaqur? Gjithmonë, kur ne vrejmë, une udhtoj për çdo ditë. Prej shtëpisë time ka Peronikli. Kaloj aty dhe për çdo ditë unë bëj fotografi edhe të tymit që lirohet, po edhe të plunit, dhe gjithmonë kur unë bosta asaj që e vërtetoj ose verifikoj me sy, une i baj shkresa Peroniklit, po e njoftoj edhe ministrinë, sepse ministria është ai që e mbikëqyr dhe që jep lejet. Pra unë jam i bindun për menimin tem që Peronikli është mrena raporteve ose mrena dokumentit që Ministria e Ambientit ja ka lëshu, pra ai respekton këto standarde. Dhe shta më lidh se foli shumë drejt Albani, ne kina probleme edhe me ujrat e zeza. Pra, jam një prej komunave që kolektorët për gjatë gjithë lumejve dhe prockave që i ka komuna jam, i kam fut, më kanë met krejt edhe 6 km ose 6 km gjys, me përfundu që ujnat e zeza mos me ra mo në lumej ose në procka. Por që la është zgjidhja, unë do t'i grumbulloj gjitha ujnat e zeza, do t'i largoj për lumejve dhe do t'i alëshoj në fund obilicit, sepse rjedha e qonë në drejtim. Na ka vite të tëra që kena projekt për fabrikën e përbunimit ujna zeza dhe kërkojmë nga qeveria e Kosovës. Nuk po flas, kur flas për qeverin, nuk e doj qeverin e sotit, apo dijet, apo pardijet. Flas gjithmonë për qeverit, sepse projektin e kena prej shumë vite. Sa kushton qaj projekt, për kujtona? Dikon 17 milion dhe 22 milion dhe krejt... Sa komuna i raton? Krejt komunën e Drenosit, asë një komunë tjetër. Por ne kena mundësi edhe tjera, sepse unë e kum kry tashmo projektin dhe i kum vendos kolektorët. Dhe në qovë se dikush, qeveria, se dikush do me ndërhy me në animu, ne mund t'i dojmë 5-6 fshatra, ta bojmë një fabrik të vogël të përpunimit ujna zeza dhe me 5-6 veprime tila ne mbulojmë prap Drenosin. Por unë i këmë donë detyr vetet që të pakten të largoj ujnat e zeza dhe sigurisht kam investu shumë në këtë drejtim. E impianti i parapom të porku i biznesit, a u kry në fund, se këni di që keni pas problem? Kur nuk u kry. Së kry kur? Edhe sigurisht që unë i kumë adresu në gjykata këto qishtje. Sa pari e dhona aty? Për një pronë, nuk e di, për një pronë e cila u konë publike dhe që e ka uzurpu një qytetar, bi 19 vjetë nuk u shliru. Unë e kumë liru, kër i morën për shtetë. Nuk u kry as gypat e kolektorve nuk jenë konë të krymë, aty sepse 60 metra nuk i kalon një qytetar, mishtina për pronë tina. Dhe do të me kuptu gjithë qytetarët. Ujrat e zeza. Nuk ka litë që mund e pengon dikush për me ishti gypat sepse ujnat nuk janë me që ka dushti në për poshtë të nëllë për ka me ramje, të lirë dhe dhe njëqet rruga. Edhe një desha me thonë, jeta shumë e rëndësi për komunë të në. Veç barabartë kohën e keni, të lutë. Nuk po besej që na orë debatën sekunditën e kumë edhe fjallim. Jo, vetëm s'po du me prit kolekte tu ofër teje. T'ja api mundësi na pet, a bon me majqat me njëm, po du gja për gashin me ndigju, vetëm se
po më intereson, zëni Gashi, tash mandati i tretë, a ke mujt me lezë të Obiliqit, a ka mujt me pa hajrë qytetari i Obiliqit ma shumë? Qka është ma gjelbërt sot, në krahasim me gjithmonë kur kemi folë për ndotje në Obiliq, a u puna ma mirë, edhe a është u bo ma mirë, apo jo? Faleminderit Jeta, ne dim gjithë që Obiliqi është një ndër komunat më të ndotura, jo vetëm në Kosovë, po është ndoshta edhe në Evropë. Realisht Obiliqi është degradu nga vitet e 50-ta dhe është punu jo mirë që atëherë dhe dëmet janë aq të mëdha që tani po mundohem bashkarisht edhe me qeverinë, në këtë rast me Ministrinë e Ambientit, me Bankën Botërore, pastaj edhe me projektet tona vetanake, me vetmin qëllim që ta përmirësojmë sa më shumë jetën në atë zonë. Ne kemi arritë shumë zona ku kanë qenë dembuluara me inerte, i kemë shndruar në parqe, janë dikon rreth 16 parqe. Pastaj problematika që të na ngrohja ka qenë kryesisht me Thëngjell, me që edhe jetojmë në Thëngjell. Kemi fillu projektin e nxemjes qendrore, aktual është duke zhvillu studimi i realisht kontraktimi një kompanie konsulente për me fillu edhe shtryrjen e rrjetit. Pastaj nga viti kaluar bashkarisht me Kekun, duke ofruar mundësinë Keku për pronën e cila është në pronësi të ministrisë, në këtë rast me që kompani publike, për ndërtimin e një parku. Ne bashkarisht me Bankën Botërore kemi bërë edhe studimin e vizibilitetit edhe përgatitjen e një projekti detal dhe besëm e shpresë që këtë vit do të filloj. Në atë zonë do të trajtohen dikun rreth 38 hektarë bashkarisht me Kekun dhe do të mbillen mbi 60.000 drojt duke i trajtuar edhe ujërat që rrjedhin në ato hapësira. Projektet mira që janë në drejtim të ambientit janë dhe Brezi Gjelbër, shpresojmë që shpejt do të fillon edhe rripin e sigurisë edhe Keku. Ne këto ditë jemi shumë aktiv në aspektin e bashkëpunimit trepalç Ministri, Kek, Komunë, me qëllim që të trajtohet edhe çështja e ndërtimit të impjantit për materje të rrezikshme, që në këtë rast në komunën tonë janë 64 hektarë të kontaminume dhe mbesim e shpresë që do të trajtohet. Pastaj kemi çështjen e deponisë regionale, një nga probleme shumë serioze që i afrohet ndotjes në atë zonë dhe po punohet seriozisht që edhe në këtë drejtim të bëhet një zgjidhje. Problematikën e Kekut e dim, me që Keku rreth 70% të pronës e ka në pronësi në komunën tonë, një pjesë e hirit ku ka qenë është mbuluar djerrin, janë mbi 116 hektarë, që tani kemi filluar dhe me Ministrinë të bashkë bisedojmë për mundësinë e rikthimit të aty në prona me qëllim të shfrytëzimit dhe mosmbesin e djerrina. Pastaj e kemi çështjen e minjerave, që po mundohemi në vazhdimsi që dhe në atë pjesë përveç dëmeve që shkaktohen në aspektin ambiental, kemi probleme edhe me çështjen e sigurisë, sepse nuk janë të mbrojtura me mure apo me rrethoja që mundet me pas edhe probleme të natyrave të sigurisë. Është problemi i transportit, që përmeni edhe kolegu nga Ferizona, kemi probleme shumë edhe me akustikën. Pastaj me ndërrimin e elektrofiltrave në Problemet e dëmdaja, pejtashët tutje, veç po du me koncentru që ashtu debatin, që me këshyrë qka muj me përfitu për njëni tjetrit. Problemin akustik, hisë i vogël e përmenet zëtnitota i pari. Me njëherë kalzom, që kjo është për ankesa më të mdoja që jemi të vazhdu me marë në kalzo.com, si të fillon koha e mirë, rritën ankesat që i kemi për zo, lëshot muzika e kafeve, jo mbo qytetit tona të qytetit kafeve, ma shumë se qytetarve. Tash, kafja, e di që është institucion me rëndësi për secilin prej
prej qytetarëve që shihen aty edhe shoqënohen aty. Sidoqoftë, a ke gjetë zgjidhje për akustik? Apo aplikon diçka? Po shikoni, une e di që diagnoza e sakti paraprin terapi suksesme. Na diagnozën e dim. Mendoj se është me rëndësi të zbatohet ligji. Edhe ne me duke punu bashkë me drejtorinë e urbanizmit edhe të shërbimeve publike për krijimin e një rregullore për menaxhimin më të mirë të Shadravanit dhe të gjitha kafeterive në përton qytetin, ku përfshihet edhe ky elementi i ndotjes akustike. Me ligj specifikohet se sa decibel mund të jetë zëri i zërimeve në përgjitha lokalet. Qysh pe mat sot në Prizren? Ka instrument i cili e mat në mënyrë të saktë dhe precize numrin e decibelve, edhe normalisht inspeksionet do të veprojnë për të sankcionu ata të cilë nuk respektojnë rregullat, edhe këtu nuk do të kemi kompromise, as nuk do të kemi tolerim. A bën veç me të pyet, si pronari kafës, çu ka me dita ai sa decibel është lëshu, ati si duket shumë, që kjo puna e zonit, kur je mes zhurmës duket, kur je të jetu mbi duket. Qysh, a ka ndaj metodë që muj me animu pronarve që e shohin vetveten? Shikoni, e vetme metodë që pronari me ditë sakt sa është numri decibelve, është me ble një instrument tillë, i cili nuk kushton shumë shtrajt, edhe me mat vetë ai zërimin, mirë po mendoj se jo pak edhe kështu me vesh është e matshme. Edhe dihet saktësisht kur ja lëshon zonin shumë edhe bën zhurmë shumë, edhe më aty s'ka as muzika, s'ka kurrë, po ka ndotje të ambientit, kurse në çdo qytet, po konkretisht për Prizren Shëndavan kjo është më e theksuar pak. Edhe ne natyrisht se do të miremi me këtë punë shumë seriozisht, sepse është një degradim i ambientit. Domethënë ndotja akustike është një komponent shumë e rëndësishme e degradimit të ambientit jetësor ku ne jetojmë. Na tashmë kemi ndërmarrë disa masa rreth krijimit të një ambienti më të mirë në Shëndavan kryesisht. Mirë, po komponenta akustike vjen shprehje më tepër kur të fillon koha e mirë, e cila veç posa ka filluar. Kemi pa shumë raste ku qesin autoparlant jashtë, edhe ja lëshojnë zonën në mënyrë pa kontrolluar. Nuk do të ketë tolerim, nuk do të ketë kompromis, do të kërkojmë zbatim të ligjit. Edhe Prishtina për shembull ka thënë që ka me instalu këto matës të teknik që po i blen në për kafeteri. A doni me po apo funksionon ajo metodë? Po kjo është një metodë interesante, unë s'kom mendu për këto, mirë po nëse tregohet efektive në Prishtinë, pse mos mësojmë nga njëri tjetri, edhe pse mos i instalojmë të njëjtin mekanizëm edhe në Prizren, po unë e di sakt se edhe me vesh, kështu pas një instrument, shumë parafërsisht mundesh me ditë nivelin e zërimit. Mirë, tash segmenti i ardhshëm i diskutimit po du mu fokusu në transport. Pse? Sepse transporti edhe makinat janë njëri prej ndosëve më të mëdhenj nëpër qytete, cilët po e uzurpojnë trotuarin, po e uzurpojnë rrugën, e risin ngarkimin, janë makinat vjetra edhe funksionimi i madzve të tymit që e qesim Kosovë. E din që nuk funksionon edhe. Së është përgjegjësia juja e komunave, sidoqoftë, si komuna, çka jeni të bo për me pas trafik më të gjelbërt? Shikoni, kjo është një çështje shumë e rëndësishme, edhe është aktuale, edhe e dim na që kapaciteti i rrugëve tona, e sidomos në Prizren të pjesë e vjetër e qytetit është shumë më i vogël se sa frekuentimi apo fluksi i makinave të cilat lëvizin nëpër qytetin e Prizrenit. Edhe e dim se mungesa e parkingjeve, po ashtu është një prej problemeve. Në fushat elektorale kemi pas premtuar që do të bëjmë një studim të fizibilitetit të komplet trafikut publik në qytetin e Prizrenit, po jo vetëm të atij publik, po edhe atij privat. Kemi fillu vetëm në qendrën historike në Shadravan, e kemi kriju një rregull, e kemi kriju një orar të hymjes dhe daljes të makinave, të cilat e bojnë furnizimin e lokaleve në qendrën historike, edhe ajo, më ju thonë drejtën, nuk po zbatohet bashkë mënyrë precize, mirë po dje kom pas një takim me policinë, edhe do t'i bashkërendojmë aktivitetet që ata të jenë kontrollus të zbatimit të orarit të hymje daljes së makinave motorike, të cilat lirojnë gaz në qendrën historike në Shadravan, në mënyrë që aty të rujmë një ambient më të mirë, më të gjelbërt edhe më të pastër, edhe pastaj të shikojmë se me një studim të fizibilitetit, të komplet trafikut urban, edhe privat, edhe publik, edhe të nevojave për parkingjen e për qytet, të analizojmë se si edhe çka duhet të veprojmë dhe çka mund të veprojmë, gjithmonë duke pas parasysh domosdoshmërinë, por edhe premtimet për shembull transportin publik që mendoni në të ardhmen, a mundet me qenë elektrik, Prizren? Kjo është një prej opsioneve.
Kjo është një për opcioneve. Opcion tjetër është me një farë mënyrë shkarkimi apo zvoglimi i numrit të makinave të cilat do të lëvizin në qendrën historike në prezent. Një prej variantave që do të bëhet, edhe do të zvoglon numrin e makinave, do të jetë deblokimi i rrugës së tranzitit në prezent. Nëse ju kujtohet, është një shtëpi e cila ka blloku një rrugë aty, edhe kur deblokohet ajo rrugë, kur të lidhet, faktikisht lëvizja e makinave nga lagja Dardania në lagjën Arbana do të shkon përmes asaj rrugë tranzitit dhe numri i makinave në qendrën historike do të zvoglohet, që është e besueshme se do të zvoglohet edhe ndotja bashkë me të. Mirë. Numri i parkingjeve po ashtu tash jemi në fazën e parapregaditjeve për me ashtru një shtesë 3 asfalt unazës së qytetit Prizrenit, e cila është një drejtimshme. Sepse jemi në proces të deblokimit të kontratave me OSHP-n që janë, edhe gjatë kohës gjatjes së shtrimit të asaj shtresë të tretë asfaltit, do të miremi edhe me krijimin e parkingjeve të reja edhe me rregullimin aty në shahtave. Policia na ka dhënë një studim, një punë të mirë që e kanë bërë ata, edhe ne do ta kemi ato një udhërefys se çka duhet veprojmë edhe si duhet veprojmë. Pra shumë shpejt kemi me fillu me u marrë me këtë çështje, nëse s'kemi mujt me parandalu, të paktën pjesërisht të eliminojmë pasojat. Njëna prej qëllimeve të konferencave si kjo është me nda përvoja nëse kanë funksionu mirë apo jo mes qyteteve. Kryetari i Tiranës që ishte para jush tha që për me e stimulu veturat elektrike, ja jep krejt taksive që dojnë me pru vektura elektrike, ja mundëson me njëherë me ma leje, edhe i liron prej taksave, për derisa tjerve ja uzgat ka 4-5 vjetë marrjen e lejes ata që s'kan vetura elektrike. Për që ato po më intereson, a keni menu ju si kryetar të komunave t'juja që shë stimuloni trafikun e gjelbërt edhe e bëni ma ambiental komunat të juja? A bën veç një fjali. Po, urna. Në Prizren kanë vendos mbushës për vetura elektrike. Kush ka vendos? Ka vendos pushteti para prak. Ish kryetarja Skuka, mirë po veturat nuk janë kërkuar. Veturat nuk Bushtat janë e veturat A nuk ka janë. nëjë kompanie taksive që po aplikon vetura elektrike? Ka, mirë po numri është shumë i vogël. A mund është mi stimulu? Po Nga i qysh? kjo ide që e përmendet ju e kryetarit Veliu, po më pëlqen, edhe ne duhet shikojmë incentiv, varianta se qysh me i motivua të njerëz, në mënyrë që të zvoglojmë numrin e makinave dizel, edhe të rrisim numrin e makinave të cilat funksionojnë me bateri, po ka pas edhe ide dhe propozime dhe kontakte konkrete me kompani jashtë Kosovë që prodhojnë autobus që lëvizin me bateri. Edhe jemi në shqyrtim se si do të mund të gjejmë burimet e financimit apo me partneritet publiko-privat që të implementojmë një zgjidhje të tillë. Nëse ju bëni një ide të tillë, jemi shumë të interesuar me riorganizu debat të tilla, që ju me nda me neve që shpo funksionojnë autobusat elektrikë që sot si ka as Prishtina. Zotni Hyseni, ju, çka po menoni për trafik me e bo që me e liru edhe me animu qytetarit hecjen ma të letë, edhe marrjen frymë ma letë trafik? Kështu, në Gjilane kemi fillu një kampanjë të pastrimit me një datë 22 prill, që do të zgjas deri me 5 qershor, pra dita e tokës dhe dita e ambientit, që lidhen mirë besoj me njëra tjetrën. Ndërka që brenda saj, deri më tash kur po flasin, kemi vjedhur me qindra drojtrine për qytet, brenda zonës së parë të qytetit, në institucione të ndryshme publike, siç janë shkollat, ambulantet e ndryshme, zyret e ndryshme të komunës e kështu me radhë. Edhe kjo është njëra prej iniciativave të para drejt aty synimit ton fillestar që përmenda më herët. Në fund të këtij muaji do të kemi takimin e parë ose punëtorinë e parë për masterplanin për dizajn urban, brenda cilit përfshihet krijimi një bulevardi si një sheshi i madh të qytetit, sepse në Gjilan, për dallim prej shumë komunave tjera të Kosovës, sidomos atyre që janë të mëdha, ne kemi një lloj shtetitore mbi lumin Mirusha, pra është mbulu lumi dhe është shndruar një shtetitore. Mirë, po nuk mund të quhet as shesh, nuk mund të quhet as le të themi zonë as e gjelbër as e përshtatshme për ecje, sepse kemi shumë biznese që operojnë në qendër të asaj shtetitore, ndërkaq nuk është e gjelbër sepse është krejt e betonuar. Përveç kësaj, pra përveç bulevardit që do të ketë karakter kryesisht ekologjik dhe gjelbër, ideja është edhe krijimi të një parkingu nën toksor, në total hapësira për cilën po flasim është 504.33 metër gjatësie përfshin zonën e parë për qendrën e qytetit, ndërkaq në metër katror përkthehet diku tek 20 deri 25.000 metër katror. Në parkingjet në toksor janë planifikuar diku rreth 300 parkingje, e cila tash në një kalkulim të thjeshtë para prak, nëse shfrytëzohen 10 orë në ditë për 24-ve, paguhet 1 orë për parking, sjellën diku rreth 1.1 milion euro të hyra për komunën. Përkaq ideja fillestare që e kemi diskutuar me Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim për financimin e këtij projekti
është me kompaninë ekzistuese të stacionit të autobusëve të aplikojmë për këtë projekt dhe i njëjti të jetë në menaxhim të stacionit të autobusëve. Pra përveç 300 parkingeve, ne do të bëjmë master planin për dizajn urban, siç janë ato super blogjet që njihen në Barcelonë, pra në Spanjë, krijojmë rrugë një kahore në qendër të qytetit, aty ku mund të ketë mobilitet dhe lëvizje të lirë pa pengesë të një pjesë të madhe të rrugëve, ndërkaq pjesa tjetër e mbetur mund të shndrohen në hapësira rekreative, në shtigje të bicikletave, në shtigje për mobilitet elektrik pra të vogël, siç janë. Kur kryhet ky plan i mobilitetit që ashtu shpër paramenante? Brenda 2-3 muajve do ta kemi të gatshëm komplet dizajn urban, që e përfshin edhe projektin i dorë. Aplikimi? Aplikimi mund të jetë brenda mandatit tonë, për tërë qytetin po flasim. Pra përveç kësaj kemi edhe planin e mobilitetit, edhe shumë të tjera. Unë po ja vesh një shembull të thjeshtë për të ilustruar ato kursime çfarë ne mund t'i bëjmë në energji dhe në ruajtje të ambientit. Sa i përket ndriçimit publik, komuna jonë shpenzon diku mbi 600.000 euro për energji elektrike, ndërkaq për mirëmbajtje dhe për sanim të ndriçimit publik kemi kontratë mbi 300.000 euro në vit. Për afërsisht 1 milion euro i kemi shpenzime vetëm në ndriçim publik. Me një investim prej diku 4 deri 5 milion euro sipas analizave fillestare, ku i ndryshojmë ose i ndrojmë trupat ndriçues dhe i kthejmë në efikas me senzor që ndërpritën kur nuk ka lëvizje dhe dhezën në kapacitetin maksimal kur ka lëvizje, ne arrijmë një shpenzim prej diku rreth afër 300.000 euro për energji elektrike, ndërkaq kosti i mirëmbajtjes për 10 deri 15 vite është zero, sepse ato vijnë me garancion dhe duhet të zëvendësohen nga komuna vetëm kur ka dëmtim fizik jashtë të tjerave. Pra, shpenzimet reduktohen për diku rreth 781.000 euro në vit, e investimi është 4 deri 5 milion. Mirë, po për 10 deri 15 vite nuk kemi fare shpenzime të mirëmbajtjes. Edhe një, po du me pyet juve, nëse i keni menu autobusët si pjesë e transportit. Këtu po du me dalë andaj deri në fund. Pra prej të hyrave që ne mund t'i sigurojmë nga parkingu në toksor, edhe nga ky rimodelimi i rrugëve dhe i mobilitetit, ne mund të detyrojmë në një formë qytetarët ose t'i orientojmë ka shfrytëzimi i transportit publik, që sigurisht duhet të jetë elektrik, sepse format e tjera nuk është e ruajnë ambientin fort. Mirë, po në njëjtën kohë me hyrat që ne i sigurojmë, mund të stimulojmë transportin publik të jetë pa pagesë. A keni autobus sot në Gjilan? Nuk kemi fare transport. Nuk keni fare. Nuk kemi fare. Pasi s'kemi fare, a është e tepërt me të pyet, jashtë fushatës, që autobusët e ardhshëm që kemi marrë, nëse kanë me ekzistu në Gjilan, kanë me qenë elektrik. Unë besoj që duhet jenë elektrik, jo të tjerë. Por ajo çfarë po them për fillimisht, ti beson po, ke mujt me më thonë besoj kur s'ke qenë kryetar. Sot mundesh mi bo, apo premton që kimi bo? Jo, tash unë mund të premtoj diçka që nuk e di mendë si analizë. Mirë, po unë po them edhe një herë që mënyra që ne mund të reduktojmë prezencën e automjeteve në rrugët e qytetit Gjilanit është e thjeshtë. Duhet krijojmë hapësira për parkingje në zonën e parë të qytetit për ata që vinë me automjet. Ndërkaq për të stimuluar përdorimin e transportit publik duhet të ofrojmë alternativë. Por nuk mund t'i tregojmë qytetarëve që nuk mundeni me përdor makinë përderisa nuk kanë alternativë tjetër. E para është krijimi i parkingjeve, e dyta është lirimi i hapësirave publike dhe e treta është nëse ne e stimulojmë, pra nëse ne e subvencionojmë transportin publik përmes fitimeve që i kemi në parking. Në këtë formë përdorimi i automjetit bëhet jo atraktiv. Nëse vjen vetëm edhe pak, pra tash së fundmi kemi filluar me ndërtimin e parqeve të reja ose me krijimin e hapësirave të reja të gjelbra. Ajo çfarë ne kemi premtuar në fushatë që po e shtyjmë tash shumë, besoj do të jetë një projekt i përbashkët me nivelin qendror, është krijimi i xhepave të gjelbër, pra hapësirave të vogla gjelbëruese, terreneve sportive, në secilën lagje dhe secilën vend banim të qytetit dhe të fshatrave, ku qytetari përmes këtyre hapësirave ka mundësinë që brenda 2-3 minutave të arrijë deri te një park. Gjirani ka 0.15 metër katror për kokë banore në qendër të qytetit gjelbër, që është minimalisht hapësirë shumë e vogël. Ajo që kemi bërë deri tash është krijimi i hapësirave të reja të gjelbra, mbjellja e drujve të ri, ndërkaq tash së fundmi me grandin e performancës që ta marrim nga MAPL, ne kemi futur ndërtimin e parkut në lagjën Banja, që është 1.7 hektar, pra është në zonën e parë të qytetit, edhe besoj që kjo do të ndikojë edhe në rritjen e gjelbrimit. S'po du krejt projektet me kallëzu me një herë. Jo, nuk. Po du më nalë edhe me ndo idetë e mira mes tjerash. Zotin Ladrovsi, a keni transport publik sot në Drenas? Transport publik kanë gjitha komunat, po transport komunal, jo nuk kena, qyteti është shumë i vogël. Shumë i vogël për me pas. Edhe nuk kemi. Edhe, a është mendu, atëherë so aspekti i transportit, a është mendu qysh keret e vjetra që i kemi në për Kosovë, me damtu ma pak ambjendin. A keni menu qysh me kontrolu trafikun që e ndot gjithë qytetë Kosovës? Spari kjo përgjësi është e nivellit qendror. Pra, ata dhon leje i përcjellin dhe i mbikëqyrën çdo lëvizje. Lejet për taksist i japni jo? Lejet për taksist i japim na, po nuk ka taksist që morin makina
me bateria me armë punu në drenas, sepse Nuk ka, po që ti a mund është me unë stimulu. jep për 24, jo, nas mujna me stimulu, Hiç. nas po mujna me kriju kushte me i bojt në zanës me ato mjetet që i kemi në dispozicion. Se, s'po mundeni? Pse unë për shembull i kam 3 milionë gjys investime kapitale dhe ne nuk mund të, si sta Alboni, na shpeshherë nuk mundna mirëmbajtje na shkojnë gjysa e këtyne mjeteve, sepse kur ti ndërton shumë rrugë, kanalizime, ujësjellës, ndriçim, këtë këto pastaj e kërkojnë mirëmbajtjen. Dhe ne bojmë, domethënë, unë nuk kam mundësi me bo ato, po diçka që e ngrite si problem të ndotjes ambientit ose transportit, ne kemi para po, ne kemi hekurudhen fakt që kalon përmes komunës tonë dhe përmes qytetit, ku kemi para po edhe hekurudhen ose tramvajnë me shku dete parku i biznesit edhe dete aeroporti. Shumë kush ka qeshë dhe qeshë akoma, por nëse një komunë nuk e ka në plan zhvillimor, nuk e ka në hartë zonale, në të më thot dikush se si ka me apliku për një donacion për me zhvillu hekurudhen e cila e liran komunikacionin edhe e liran e run ambientin nga ndotja e shumë makinave. Po folni për makinat vjetra, ka 3 vjet jeta, që i kum shkru për çdo vjet ka 2-3 letra ministri, sepse në teritorin tëmë të komunës, kur hynë në hyrjen Korotica atje, e deri ndaljen rrugën e Skenderajt në Pollush, i kam bi 50 deponi varreza të makinave të vjetra, cilat është përgjithësi e nivelit qendror. Dhe tash kanë ardhur mas gjithë aty në presioneve, dhe ku kanë shku me mbi këshyr me i po ato deponit varreza, gjithë kuni ka hanë si shumar na, po na ka detyru kryetari të shkru letra, ministri të shkru letra, qeveris të shkru letra atyne. Inspektorat e ministrisë. Inspektorat e ministrisë, pro. Dërsa unë ja kujtoj, që ndot janë komunën teme, nuk është kur gjohë Feroniklit, që është e këtyne deponive, ose varrezave të makinave. Shumë mirë që për përmen. Sepse ju e dini. Qyshe ndot hekri vjetër komunën tonë? Unë e bëtëm se nuk është të veç hekri, se ka shumë elemente kimike, mas pari vaj, që i rridhë në tokë. Në komunën temë, ujnë në tokësorë është 3 metra, në 4 metra, në 5 metra. Një pik vaj i ndot 1 milion pika ujë. Pra, ndotja e ujtë është shumë e madhe, e tokës shumë e madhe. Pastaj ka kimikale tjera, gliceriun, ose merë për gjuhë, sepse nuk i di krejt ato, po që i bojnë dome të tjarë zakonshme dhe akoma asë një veprim nuk i kam. Unë akoma nuk kam dokument këthys të inspektoratit nivellit qendror, cilat janë mosat që i kanë tërmarë. Nuk është mos nëse ja ka qunë një deponie, një varrezet makinave, një denim 3.000 euro. Dhëtë me largu, sepse aja e degradën edhe pamjen e komunës temë. Kërkun në Kosovë me legjë, nuk ka drejt me dhonë ministria as komuna leje për varrezat makinave për balë institucione publike. Unë i kam 7 varrezave që para shkollave të mesme. Dhe unë i shkruj ministrisë dhe pra shpesher kompetencat që neve na sulmojnë janë të pa, për kompetenca janë të pa qëndrushme, të pa boza, sepse janë nivellit qëndror. Qysh arsyetohen ata pronartë nëse e hinën debat me pronartë për me i largu makinat e vjetra? Ata nuk arsyetohen, ata rebelohen, por unë për rebelime ju të paktën e dini që unë nuk vuj, nuk e kam atë problem, sepse unë zbatoj legjë, por unë nuk mëj me shku me javë hik makinat atyne, sepse është një proces, nëse i ka 100-200 makina, varreza në një depot vetën, unë as ka mundësi, as kapacitet me largu dhe as kam drejt ligjore, pra ministria ka, unë e kam dhe 20 makina, po mbi 20 makina e ka nivelli qendror. Faleminderit, është era e parë që e shoh dhe po vjen mirë pse i bojmë këto debate që ngritet problemi i varrezave
të makinave në nivel komunal çfarë do mi i bën. Faleminderit që na e ngrite edhe do të provojmë me ministrinë me bo presion. Ndërsa, ju zot një gashi, sa i përket transportit publik, jeni komun e gjanë, shpesh me toka tepër fshatra, larg njëri tjetrit, tregon për transport publik, a keni mendu na e herë, qysh mundet një transport publik që i lidh fshatrat brenda Obiliqit me qenë ma efikas, ma elektrik, apo thjesht transporti jonë nuk mundet me mri qashtu edhe është luks na me prit qashtu. Faleminderit Jeta, se përket çështjet të transportit, ndërlidhjes transportit urban, ndërurban, ne jemi të një farforme të ndërlidhëm me Prishtinën, sepse të gjithë vijat e transportit përfundojnë në Prishtinë. Dhe sinqerisht ne ka pas një problem të jashtëzakonshëm edhe për shkak të makinerisë së kekut që qarkullon shpesh në për rrugë tona. A ka shansa na me po autobusin elektrik Obiliq-Prishtinë për shkak? E më varet pe regionit. Unë mendoj që ky bashkëpunim do të jetë me Prishtinën. A keni fol? A jeni ul me fol për transport për bashkët konkretisht tani janë të punu grupet e ekspertëve dhe drejtorëve me qëllim që ta nxjerrin një relacion apo sa më të mirë që kish me qenë në shfrytëzim të qytetarëve. Janë ullër ekspertët e kujt? Komunës së? Të komunës së Prishtinës dhe komunës tonë. Dhe janë bashkarisht të bërë një plan të riorganizimit të transportit. Deri me tani ka qenë një marrëveshje shumë e hershme, nëse s'gaboj 2007 apo 2008, e cila me herët nuk është implementu nga ona Prishtinës për shkak të mos funksionalizimit të 50% të vijave të transportit për komunën tonë, si që bën me Fushë Kosovën për shembull, edhe tani këto grupet punuese duke punuar dhe besoj që shumë shpejt do të riorganizohet edhe orari i transportit, kurse se përket çështjes së veturave qarkullimit në qendër brenda për brenda, edhe pse na kena shumë dot Obiliqi e dim të gjithë, edhe në këtë drejtim kem punu, janë ndërtu sheshet, për rreth sheshëve janë largu veturat dhe janë zonat e parkingut, ku do të parkohen, dhe shpresoj që edhe në të ardhmen bashkërisht me regionin. Ndërsa, si transport publik brenda qytetit të Obiliqit, që lidhet edhe me fshatra, s'është mendu? Jo, të gjitha fshatrat që lëvizin për Obiliq, ato përfundimin e kanë në Prishtinë dhe Anasjeltas. Faleminderit. Përveç kësaj, po du mi u pyet zëtin Totaj, po shkojmë u përmend të shkarazi puna e menaxhimit të ujrave edhe deponive. Po du me shku të deponit. Bërlogu, tema anshme. Bërlogu, një farë mënyre, jemi komunat shqiptare në për rajon, edhe në Shqipni edhe në Kosovë. Nëse mundeni me më toleru që jam kaq e ashpër, me thonë që kemi komunat më të ndotuna në rajon. Pse si shqiptar, qysh duhet me punu me qytetar për me ndru praktika edhe me sistem të edukimit. Ju nuk jeni Ministri i Arsimit, po i keni i menaxhoni shkollat, i menaxhoni qerdhet. A jeni të provu me bisedu me qytetar që me ndru kulturën e bërlogut, ku e qesin bërlogun, jo vetëm, s'po më intereson vetëm ana e juj teknike e realizimit deponive, po qysh keni me siguru që keni me kriju qytetar mat edukum për bërlag? Mendoj që kjo është një qasje e re, e cila deri më tani na ka mungu. Pak më herët e përmena veprimin parandalus dhe marrjen me pasojë. Mendoj që është shumë më e rëndësishme që të fillojmë me kriju një kulturë me u marrë me veprime parandaluse. Edhe kjo që ju tash e thatë, është ajo që neve na duhet. Sa kemi fillu në me marrë me këto qashtje? Fatkeqësisht, për me qenë korrekt, ma shumë jemi të marrë me pasoja, të cilat janë kriju vite apo dekada me radhë. Mirë po, në një të ardhme të afërt, do të kemi një qasje tjetër e cila veç se ka fillu. Ne kemi realizu një projekt
shumë të rëndësishëm me UNDP, fuqizimi i veprimit lokal klimatik, projekt me UNDP-n i cili zgjat 3 vjet dhe është bashkëfinancim, me anë cili do të kemi aktivitete për zhvillimin e strategjive ndërsektoriale për hartëzimin e zhvillimit të gjelbër. Këtu përfshihet edhe parandelimi apo ndikimi për të ngrit nivelin e vetdijes mbi domosdoshmërinë e respektimit të rregullave të mirëmbajtjes së qytetit. Domethënë jo vetëm të pastrohen, por edhe të mirëmbajmë, mos të hedhim gjithkund, mos të qesim në rrugë, mos të qesim në lumë. Edhe kjo natyrisht do të mund bëhet edhe përmes komunikimit direkt me qytetar, po natyrisht edhe përmes dhënies së leksioneve nëpër shkolla, edhe me menaxhimin më të mirë të shkollave, të cilin ne natyrisht do ta bëjmë, do të arrijmë edhe efektet në këtë drejtim. Masi veç përmendim shkollat, jemi në proces të zgjedhjes drejtorëve të ri. Është konkurs i hapur, drejtorët të ri ku të zgjidhen do të kenë impakt në mënyrën se si menaxhohet shkolla, si funksionon shkolla, kjo pastaj impaktin do ta përcjell tek nxënësit. Bashkë po më intereson njëna pi pyetjeve, kur s'kom dëgju që drejtor do të pyesen çyshe mirëmbajnë shkollën, edhe a qesin sapun, a qesin letër, a qesin gjelbrim në shkollën e tyre. A është tu fut si kërkesë, si një pyetje të vetme. Shikoni, drejtorët duhet dhe do të kenë impakt në mënyrën se si menaxhohet shkolla. Tash kjo mënyrë se si menaxhohet shkolla, domosdoshmërisht e ka edhe komponenten e rrugës së ambientit. E rrugja e ambientit fillon nga ai objekt aty ku janë nxënësit edhe arsimtarët. Masi veç u qel kjo temë, pardje kemi nënshkruar një projekt me Bezhin, korniza e qyteteve të Gjelbërta Dritarja 2. Eficiencë e energjisë në ndërtesa publike. Domethënë 100 ndërtesa publike do të jenë subjekt ku do të investohet në to, do të përmirësohet izolimi, do të ndrohen dyert, do të ndrohen dritaret, do të përmirësohet sistemi ngrohjes, sistemi sanitarisë, edhe këtë kjo do të sjellë 100 objekte publike, shkolla dhe ambulanta kryesisht. Edhe këtë kjo do të sjellë kursim në shpenzim të energjisë elektrike, edhe nga ai dallimi në shpenzim të energjisë elektrike do të paguhet kredia të cilën ne marrim nga Bezhi, kurse 20% të shumës së përgjithshme është grant. Pra kemi nënshkruar, edhe kjo pas përfundimit procedurave tenderuese, ne besojmë që diku mas një viti fillon implementimi teknikisht. Po du me pyet, a keni mendu, po i shohim shpesh komunat mbjellin dru. A keni mendu prap një ide që erdhën nga Tirana që i obligojnë fëmijët me mjell dru edhe janë gjesin emnin e qati drunit ati fëmiu. A keni mendu për shembull me involvu shkollat në mbjelljen e drunjve? Ne veç, jo që kemi mendu, po kemi fillu, edhe para një muaj diçka kur ishte dita e planetit, mos ka bofsha, kemi dalë në teren, edhe në një fshat ku jeton komuniteti bosnjak, po edhe në parkun e qytetit, unë bashkë me disa nxënës kemi bërë mbjelljen e drunjve. A mundet më bëhet sistematike? E keni fillu që a dhe dita tokës, po shohim aktivitetet tilla në ditë tokës. A mujnë me bo pjesë të programit, heq pa e pyet ministrin, çdo shkollë me urdhnu komuna me mjell dru me fëmijë, që fëmijët me mësu. Po shikoni, këtu ka qenë një fillim i mbarë, edhe unë besoj shumë, edhe do të shfrytëzoj autoritetin tim për me ndiku që kjo më bësi një praktikë. Edhe mënyra identifikimit të një druni me një emër një fëmije, e krijon ndoshta një lidhshmëri që e ngrit nivelin e kujdesit ndaj atij drunit të cilin ai fëmijë vetë ka mbjell. Prandaj mendoj se është ide e mirë dhe mendoj se do duhej dhe do të shndrohet në një praktikë të mirë. Por ndryshe tek shkollat, mirëmbajtja e shkollave, sanitaria, sapuna, furnizimi i rregullt me ujë, toaleti, nëse mirëmbahen, është një tregues, një indikator shumë i mirë. Edhe rregullimi i parqeve, rregullimi i parkut të madh të qytetit të Prizrenit, po ashtu është diçka që ne kemi vepruar. Çka kemi pas se një kontratë që ka pas një kompani për menaxhim të atij parkut nuk e ka shfrytzuar ashtu si shkruan në kontratë. Edhe veç kemi dërguar kërkesën që kontrata të respektohet edhe mos të mbingarkohet ambienti aty me gjëra të cilat nuk janë parapame, edhe të cilat e damtojnë natyrën pse ekziston dhe pse shfrytëzohet parku. Zotja Hyseni, njëjtë, je politikani më i riu në Kosovë, jo veç që po udhëheq komuna, po që po udhëheq ndonjë dikaster. Si njeri kësaj gjenerate, a ke mendu qysh me ndiku në sistemin arsimor për me ndru kulturën e qitmit bërlogut, kulturën që e kemi
të mos kujdesit të hapësirës publike që e kemi në shpe. A ka ndaj metodë të re që e kemi që me apliku? Për kampanjën që tregova më herët, fillimin e ka pas me orën e parë të mësimit në secilën shkollë, fillore të mesme me një ligjëratë për rëndësinë e ambientit dhe ruajtjen e ambientit. Kur ka qenë kjo ora e parë, shtator? 22 prill. Okej. Fatkeqësisht ambientet rreth shkollave janë shumë të ndotura. Dhe që kjo është njëri prej treguzëve që na dështojmë në edukimin e brezave të ri për rëndësinë e ambientit. Nëse rrugët e qytetit janë të ndotura, është diçka tjetër, por nëse shkolla është e ndotur, tregon që po edukojmë breza të ri të cilët nuk e kanë fort për hatër ose për rëndësi ruajtjes së ambientit. Prandaj edhe ajo që ne kemi bërë deri tash është që në kuadër të kampanjës kemi pastruar dhe jemi duke pastruar secilën shkollë në qytet. Në aksionin e pastrimit në brenda hapësirës së shkollës dhe përreth saj marrin pjesë edhe vetë nxënësit. Edhe kjo ka treguar që një pjesë e madhe e tyre janë të interesuar të marrin pjesë në këto aktivitete. Ndërkaq përveç mbledhjes dhe grumbullimit të mbeturina bëhet edhe mbjellja e drujve. Pra në secilën shkollë deri më tash është pastruar ambienti brenda shkollës, përreth saj dhe mbjellja e drujve dekorativ ose drujve të ndryshëm në ambientet shkollore. Për bindjen time personale, nëse ne arrijmë të bindin fëmijët dhe brezat e ardhshëm që duhet ta ruajnë ambientin, të kujdesen për ambientin, të mos hudhin mbeturina aty ku nuk duhet, ne kemi arritur qëllimin që në të ardhmen të parandalojmë ndotjen e qyteteve tona. Prap, po më intereson, a peshet i shpëtimin të Ministria e Arsimit, apo edhe si kryetar komune mundesh me kriju? Unë mendoj që Ministria e Arsimit njërin prej obligimeve kryesore ka hartimin e politikave, ndërkaq menaxhimi ditor është tek ne komunat. Pra nuk është menaxhimi ditor me ambientin, me hapësirat përreth obligimi i ministrisë, është obligimi i komunës. Mirë, ti si kryetar komunës, a ke shkuar nëpër shkolla me fol për ambient? Po, patjetër. Sa shkolla ke qenë? Kam qenë në shkollën e parë, në të tjerat nuk kam arritur me shku, po unë jam pjesë e aksioneve të pastrimit për çdo ditë. Pra ajo që ne kemi si problem tjetër që ka të bëjë me menaxhimin e pastërtisë për brenda shkollave, ka të bëjë me kontratat që janë të hartuara. Për shembull, ne paguajmë qindra mijë euro për pastrim të shkollave, paguajmë po ashtu edhe për materialin higienik, për shamponët, për sapunët e kështu me radhë, mirë pas njerë nuk janë prezent në shkolla. Ajo që ne kemi bërë tash në seancën e ardhshme të kuvendit, pra këtë të enjte, do të votohet marrëveshja për shërbime që është mes komunës edhe ndërmarrjes tregu, që është ndërmarrje komunale, ku punëtorët e pastrimit, ata 103 punëtorë, në total 194, pra që kujdesen për menaxhimin dhe mirëmbajtjen e institucioneve publike, pra përveç shkollave dhe ambienteve tona ku ne punojmë si zyrtar komunal, do të kalojnë kuadër të tregut si kompani publike, në cilën e kemi zgjeruar veprimtarinë edhe për mirëmbajtje e pastrim. Me këtë veprim po i bëjmë disa hapa, po besoj unë të paktën. Po ulim kostën e shërbimit, sepse po na kushton më lirë sa me kompani private, po e ngrisim për dikun 10 deri 20% pagën e punëtorëve që punojnë në këtë sektor. Edhe përveç kësaj mandej, po e kemi edhe sigurinë që përveç shërbimeve që ne i marrim për pastrim, edhe materialin higienik do ta blejmë ne drejt për drejt si komunë. Po, veç kur po thu që çysh ndikon që kjo? Njëjtin debat e kemi pas tje me Fush Kosovën. Nuk ka kontroll për paret që jep për sapun për shkollë, në fund ditës nuk pedin, a ishtë sapuni po zhduket. Drejtori arsimit na tha nas mujm po gjuhet sapuni, për që atas po ka shkolla. Qysh po siguroheshti që pare që i ke dhënë, janë tu u shpenzu qysh duhet për shkollës, të marrë parasysh që kjo puna e decentralizimit shkollës edhe higjienës shkolla nuk po funksionon dhe ishtash. Tash kemi besoj dy mekanizma. E para është që kemi kompani publike që jep shërbime ndaj nesh si komunë. Ama kompania shkon shkollë? Jo, kompania nuk shkon shkollë, po e ka mbikëqyrës, ka organin mbikëqyrës, ka mekanizmin për brenda kompanisë. Ka drejt me një shkollë? Po sigurisht që ka të drejt personi që është mbikëqyrës si kontratës për shërbime, për ofrime shërbime për komunën. Pra një është kompania, në anën tjetër është edhe vetë komuna si institucion. Edhe një, kompania e komunës do të hynë në për WC shkollave me këqyrë, a është pastër? Jo, tash, nuk besoj që duhet kompania të hynë secilën WC për të kontrolluar pastërtinë. Jo secilën, a ka drejtë? Ka të drejtë, sigurisht që po, sepse ata do ta kenë një person që do të jetë organ mbikëqyrës për këtë kontratë. Ndërkaq të njëjtën ta kemi edhe ne si komunë. Pra është praktikisht është problemi i njëjtë sikurse tek furnizimi me druj kur e kemi nëpër shkollë. I blejmë drujt si komunë, që është njëra prej temave tjera ndoshta që duhet diskutohet. Hala me dru, po leni shkolla në një pjesë prej shkollave kemi me druja. Hala me dru. Pra blihen drujt, paguhen 300 metër, ndoshta merren 150. Me qymyra keni ndaj shkollë që penzeni? Jo, me qymyr nuk kemi tash. Pra ajo që unë kam kërkuar të bëhet është të bëhet në përses në shkollë një komision. A bën me të pyet kur keni mi kthy çto shkolla që po i nxesat me dru, me i nxe me pelet? Po, tash po përgjigjemi edhe këtu. Domthonë deri tash kemi pasur kështu, kanë ardhur drujt janë pranuar në shkruaj fatura, pas një kontroll. Tash kemi kërkuar që në secilën shkollë, drejtori
njëri prej punëtorëve teknik që i pranon drujt dhe një profesor të jenë antar të komisionit, të cilët të bëjnë pranimin e drujtve brenda shkollës duke i marrë drujt për metër se sa janë kanë ardhur. Mirë, po Secila shkollë mund ta ketë vetë një gjë a muj me avancu Ndërkaq tash- këtë debat, ti po i matë sa drujnë po hargjohen, ne po kërkojmë nxemje eficiente. A muj tash me po menu ndrim. për torma, për shembull pompa tash termiket. termike, Po, patjetër. pelet, Tash e kemi njërin prej shkollave që është në kuadër të një programi nga Fondi Kosovar për eficiencë të energjisë, që po investohet në izolimin e shkollës, po investohet në dritaret dhe dyert e saj, në të njëjtën kohë po investohet edhe në sistemin e ngrohjes. Ajo shkollë është Çfarë ka me pas? mbi 60 vite e vjetër. Çfarë Në sistemi? projektin fillestar ka qenë pompë termike, më pas është ndruar specifikacioni dhe është kthyr në pompë në ngrohje me pelet, ndërkaq ne kemi kërkuar që të kthehet në projektin fillestar pra me pompë termike, jo me pelet, sepse peleti mbas është pak më pak i dëmshëm, mirë, po edhe aty kemi kostën e bardhë të kosta ambientit. ma e vogël është termike, apo? Unë po besoj që po, edhe është kosta më vogël, por është edhe më efikase si mënyrë e ngrohjes. Në kuadër të kampanjës së pastrimit kemi pas të bëjmë edhe mbjelljen e mbi 3000 fidaneve të ahut në pjesën e zonës kufitare me Maqedoninë e Veriut, sepse druri si i tillë ose ky lloj drunit kërkon një specifik që kërkon pra të mbillet në lartësi mbijetare mbi 800 metër, ndërkaq që për shkak të sezonës kur jemi tash edhe rreziku të dështimit të fidaneve, e kemi shtyr në vjesht, e këtu po planifikojmë që përveç përfaqësuesve të institucioneve zjarrfekësve kështu me radhë, brenda kampanjës së mbjelljes së drujve ti kemi edhe nxënës të shkollës së mesme të bujqësisë, mirë po edhe të ftojmë edhe student nga Universiteti i Prishtinës të Fakultetit të Bujqësisë. Pra janë kampanja të mbjelljes së drujve të pyllëzimit që kanë qenë dikur në Kosovë praktik, po që tash kohëve të fundit kanë filluar të humbin e të zbehen. Unë besoj që kampanjat e tilla, qoftë të pastrimit, qoftë të mbjelljes, po që nuk duhet të ishin vetëm një vjeçare, kjo jona do të jetë për çdo vit për gjatë mandatit tonë 4 vjeçar. Pra mbi një muaj mbjellje e drujve dhe vedisim qytetar për mbeturi. Zënë Ladrosi, jo, a keni mendu se si muj me edukim me i shti njerëz me menu për gjelbrim edhe për ambient ma të pasur për te i pragut shtëpisë? Mendoj që shkollat komunën tem janë të pavarur. Pra, edhe vetë fakti që janë të pavarur kanë arrit që ata me shpërthyë dhe me dalë me konë pjesë e integrimit shkollave të Bashkimit Evropian. Shkolla jem e komunës tem është e vetëmja shkollë në rajon e cila është pjesë e shkollave të Bashkimit Evropian. E tha Alboni se për rreth shkollave borët kanë qenë ose janë shumë të ndotëra ose të mos mirëmbajtura, ose e tha dhe kryetari Prezrenit. Problemi të pastërtia të bërlogjet në shkolla është të menaxhmenti, pra nuk është dikun tjetër, është të menaxhmenti. Dhe drejtarët janë ata njerëz kryesor që e mbi këshyrin se ai vetë nuk ka me shku me pastru, na herë edhe me pastru, se dalim edhe na pastrujmë, si që falen që jemi në mujnë e mbjelljes drojve, në fakt prej 22 prillit, edhe gjithë e bëjmë atë veprim, por kur e ngrisim nivelin e përgjegjësisë pra në tana drejtimet, ne i kena edhe punë ma mirë. Alboni përmeni drejt. Shkollat e mia mundi me ardhë, me vizitu, dikur drejt e parapom, ose shuma e parapom për me ngroh shkollat, nuk ka dalë kur deri në pranverë, do është edhe një herë me morë mosa shtesë për me i sjell drut. Nuk e di, a i kanë pru ma pak metra në shkollë dru, e i kanë në shumë ma shumë, apo ka qenë sepse kualiteti druve ka qenë i nivellit tëllë. Kanë pru dru plepi, dru aho, që s'kanë kaleri. E na po pysim, a po i hekim krejt drut? A mujmë me menu për pelet, a mujmë me menu për pompa termike? Se nuk mujna me kalu 3 hapa, kur së në qesu mas hapin e plot. Pajtona, po. Kur neve, unë kom Bota po shkon për para, na haloni hap. Unë kom qenë në detyr edhe gjafa, këta nuk kanë qenë, kur në ka orë një vendimi qeveristet, nuk ka mo qëmër. Edhe, a jeni prek shumë? Po si jena prek? Shumë jeni prek, që s'keni me i ndot fmit me qëmër. Jo, të ludna, të shme malon me thonë arsyen, sepse ata brinera, ata si qujnë,
Nuk bojnë sikur me thënxhill, sikur me naftë, sikur me rrymë, sikur dhe ndrrimi tyne. Po. Kushton qindra mijë euro për 33 shkolla dhe nuk mundesh me marrë veprime sepse ti metesh pa, nëse ke pas kontratë, ku me marrë porët, ke pas kontratë 3 vjeçare me të Unë veç po du me di që në 4 vjetë jetu planifiku me kthy në zemjen, bre, në 4 vjetë, Jo. a jetu planifiku me hek drunin ajo? Jo. Hiq. Sepse As një shkollë. Shqo, nuk du me Na një, bre? Nuk du me Ma të mirat evropiane që ta? Na një ta thomën në si po. Na një. Edhe ta spjegoj nëse më jep kohë, po s'po më jep kohë. Pra, na nuk mund ta mashtrojmë qytetarin e njerëz sepse na nuk kena mundësi as kapacitet me hik drunin e me bë me energji 3x3-shme. Ki projekte Unë evropiane? kam njerëz që po vinë, kompani ndryshme që po vinë, po interesohen dhe unë i kam 3 shkolla me një vend. I kam shkollën e mesme, gjimnazit, teknike, gjimnazit e një shkollë fillore. Aty mund të bëjmë veprimet cilat ne do ta kursejmë energjinë elektrike sepse do të prodhojmë energji 3x3 me solar, do ta bëjmë zemjen qendrore edhe do ta ngrojmë ujin. Do me thonë, ka dole nalu, veç prej drunit kime shku në solare, a përshë që shu bo hapi, qaj hap që të shë s'po muj me bo 3, e bone as termikes shkove drejt solare. Unë Po muj ka. du me konë e si qertë, pra se edhe kjo e dënë mundësinë dhe vështërsinë e vetë. E përmeni Albani me senzora minol dritat. Kushtën 4 milion. Kur gjusë janë 4 milion? Po cilat procedura kom i një Albani për me mujtë me hijek ato që i ka edhe me vendos një tjetër. Cilat për me ndru poqe, Po hajde. sepse nuk lejon prokurimi mi bo ato veprime. Qysh mos lejon nëse vendos me qit poqe, po qet termat e referencës i bon, poq i cili mbyllet, kur s'ka banor që kalojnë anë i pare. Po bre janë do procedura, bre se ma kalaj se me folë, këty para mikrofonit e para kamerave nuk ka. Dhe për gjithë shka kora procedura, edhe me ble dru ki procedurë, edhe me ble poqin jo elektrik ki procedurë. Po pra, po nëse unë, ose Albani, e kina vendos një rjetë, me ato poqe qëfare janë... Poqi është poq, bre, Rana? Jo, kanë dalim, sepse poqi që kursen ma hargjo ma pak energji, kushton ta zonë 3 euro, ata të vjetrit jena të i largu krejt. Po s'mund është mi largu me njëherë sepse dëm proces, dëm procedura, do të me unë kadal, dhe nuk i ka asë këmjetin, ashta qeveria e Albonit dëshirojmë i adhonë, se gjotë keqe nuk ka sepse e dim që një Shumir, qytet... letja e pa Albonit, e na e shfrytëzojmë rastin, mi thonë Albikutit, pse Albonit e jo Ramizit, dhe të filan kë. Shemull bre po bojmë? Jo, Një komunë e dim që e krytja atë proces në vjerani edhe neve në i herë. Po do me thonë janë procedura, pra edhe proces. Peletin e përmene, pëse s'pijek drut pelet. Po peleti ma e shtrejt se drut. Oshte, a ne? Po ti ta pëse s'pijek drut e me vendos peletin. Po dhe po vazhdoj me thonë, nëse po hargjoni pare, a mundeni me hargju pare, edhe ma shumë që duhet në dzemje gjelbërt, sepse druni është vlerësu si ndodhë si ma i madhi ambientit. Pse mos me pagu ma shumë? Jeta, janë krejt nuk vorën veç prej ne komunave, janë dërlidhura. 2017, kina pos ta pastrojmë ambientit të koni tire nga ministria dhe unë nga 900 deponi që ka hjek krejt komunat e Kosovë, unë këmë hjek 94. Vend që mi morë 250.000 euro, unë mi kanë do 100.000, pas ato nuk mi kanë zhvillu. Ja kumë që ministrit e sekretarë një 5 emaila i këmë tonë zhvillon e projektin, sepse unë ju baditi. Ata s'kanë dosh me një, sot kanë, sigurisht që kanë me pos nëse s'kanë akta akuza, sepse porët që i këmë fitu, nuk mi ka do. Porët për... Une po të pyta njësa muhabetin prej ndrimit kulturës, që kryetari i komunës mu boni fal lideri, që stimulon, që e bon agendën e gjelbërt parsore, që stimulon qytetarët e vetë, me mbjell ma shumë dru edhe me ndru kulturën e gjujtmit bërlag. A ka shansa që ndikon në sistem të arsimit, si kryetarët komunës, intervenon në sistem të arsimit, në qerdhe, pe i qerdheve, edhe ndërton generata treja që ndryshe menojnë për ambient. Na kina ndiku edhe për ndikojmë. Ma mërmen një që e këmë thonë edhe para juve. Kure këmë morë mandatin, shkollë të mesme kanë shku 45 në zanë, si jenë pranun vitë parë, që nuk kanë ditë me shkruanin e vetë.
dhe pedagogja, sekretarja, mësim dhënës të gjuhës shqipe, për 3 muaj në pushim gjatë kanë rri me mësu, ndërsa për 9 vjetë prej mësuesit për klasës parë deri në 5 dhe pastaj për mësuesve tjerë nuk kanë rri me shkolluese me mësu, me shkru edhe me lexu. Ne kena kalu këto tema, edhe temat e kulturës, edhe për ambiente, për bërlamuni me armi po shkollat tona, do me thonë, kanë marrë një pomje tjetër. Okej, e rrugët e juja Andrenas, a janë të ndotuna? A ka mjaftu shumë shporta? A gjuhet bërlogu gjithka? A pastroni e mandej krejt gjujnë bërlogën në Ne rrugë? si komunë, po edukata e gjujtjes bërlogut, na shohëm, vjen një mërgjimtar, nuk du me i ofendu mërgjimtar se vetë kam qenë, në Gjermani nuk guxon me gju qebabin, atë cigares. Këty vjen për dritarës ta gjun bërlogun, me gjithë kjesë edhe me konë ofër mundet me ta gju ftyrës. A pe gjun aj që po jeton 12 muj në qytet? A po ndrojmë të Nuk fëmija? mujnë me thonë që nuk e gjujnë, por ne i kemi kriju kushtet që ata mos me gjujtë. Pra, i kemi furnizu me kontat bërlogut, me ndarje në burim të bërlogut. Apo i dënojmë ata që po gjujnë? Ku t'i nëzojmë i dënojmë, e kanë edhe me regulore, dhe me thonë, ku t'i nëzanë inspekcioni, i dënën është me regulore komunale, por që këto gradualisht ne po provojmë me bo matë mire. Zdigashe, a menon që mundët kryetari komunës me bo fushat që me ndru mentalitetën qerdhe edhe në shkolla? Po jeton, në mendoj që pa tjetër nëse do t'jenë të koordinume ekzekutivi komunal me drejtorit, me mësimdhënës, me këshillet e prindve, ka mundësi me ndryshu. Na gjatë gjithë kësaj periudhë që kem punu, kem pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm me të gjitha shkollat, dhe sa i përket çështjes ambientale, ne kem temë në vazhdimsi me prioritet në komunën Novi Liçi, duke i marrë parasysh rrethonat e krijuara edhe më herët për shkak të ambientit, për shkak të smundjeve respiratore, smundjeve të tjera, malile që rrjedhin nga ndotja atje, dhe në pothuajse në gjitha shkollat ka trajtime të oborreve, pastaj mbjellje të drojve, janë mbjellë shumë. Po du me të pyet e patë Ministrin e Ambientit para josh, e pyetëm për çët deponinë e Mirashit që është kontraverze që sa BE-ja ka lyp me mbyll deponinë e Mirashit për shkak se është krejtësisht jashtë standardeve. Ministri i Ambientit tha që janë të e përfundu negocimin për lokacion të ri në Lipjan. A jeni t'informuar? Po. Edhe a është t'u afru që ka ndodhë në ndërkohë nëse ndrohet veni deponisë? Çka ka me ndodhë me liçenin e Kaltërt? Liçeni i Kaltërt është një çështje tjetër, sa e përket Kekut, Keku që të hirin përmes një sistemi hidraulik me sistem të pompimit të ujit dhe e rrjedh. Keku ka nevojë do të me i trajtu të dyjat, edhe çështjen e liçenit të Kaltërt, po edhe çështjen e hinizimit palosës me do të thonë pronësi do të metet e përgjegjësi e Kekut me Po, ajo e deponia, përgjegjësi e kujt ka me qenë me trajtu Ky është problemi që përmend edhe më herët nga kolegë, do thotë shumë çështje të cilat neve na rëndojnë qytetarët tonë, nuk janë zgjidhje që rrjedhin nga komunat. Mirë, po komunat gjithherë, po thuaj se të gjitha kanë ngritur shqetësime edhe nëpër asociacion të komunave, nëpër ministri të ndryshme, kemë pas bashkëpunime të projekteve të përbashkëta komunat që jenë fqinj, me qëllim që me dalë një projekt më i mirë. Për shembull, deponimin regional është kompani publike që menaxhohet nga qeveria, pronari është qeveria. Dhe në fakt, këtu e kemë nga problemin tek ligjet aktuale që i kemë në fuqi, sepse po thuaj se gjithë Evropa e konsideron mbetërinën pasuri. Vetëm të na shkakton problem mbetërina, kurse në vendet të tjera e kontraktojnë ndoshta edhe nga shtetet e tjera apo komunat të tjera me qëllim të grumbullimit dhe shndrimit në energji alternative, në këtë rast në gaz, pastaj edhe në prodhim të energjisë elektrike. Dhe sa ke mujtë me bashkëbisedu me ministrin Aliu,
unë e di që janë duke e trajtu edhe mundësin që të bëhet një zgjidhje e përhershme edhe legjislature për çështjen e deponive që i kemë në Kosovë për të gjitha, edhe po ashtu çështja e krijimit të një deponie të re. Po nuk ja kisha dëshiruar as Lipjanit edhe as kuj nëpër komuna ta kenë një deponi çfarë e ka Mirashi sot, apo komuna e Veliçit në territorin e Kekut, edhe cila është ndërtuar me standardet e Bashkimit Evropian. Kur ndërtyn 2005, po so mirë mbajt me çato standarde. Po këto qëndron problemi, do thotë vetë konstruktimi i ndërtimit të një deponie në një vend ku mund të ketë kontakte me ujin, kjo pastaj mundet me shkaktu dëme dhe më të mëdha. Pastaj e kemi edhe problemin aktual. Me siguri e keni ndëgjuar uji që është i grumbulluar aty do të trajtojë miliona euro. Natyrisht. Kemi raportu, është ujë toksik. Na kur po themi liçeni kaltër, ta kemi qartë qytetar që vide që po e shinit liçenit kaltër, na po i thojmë kaltër. Ky është liçen faktikisht i krijuar prej mbetjeve të Kekut, mbetjeve të mbeturinave dhe është toksik. Është i kaltër pse është toksik. Është të ndojmë jetë se janë dë licej. Një është tek deponia e mbeturinave që është kriju. Për çdo që po e kena në fotografi. Jo, kë është i krijuar pe i hirit, me siguri po e shihni, ato janë etazhimet apo vendi ku është deponuar hiri. Apo thuaj që ç'ky duhet mu adresu? Edhe tek kë, po edhe tek deponia e mbeturinave që është krijuar dhe atje është, po, tash këtu e kemi deponinë e mbeturinave, aja pjesa poshtë është ujë i krijuar që rrjedh nëpër deponi. Dhe njëjtën gjendje. Edhe rrezikon mi kontaminu ujrat në toksor. Po. A keni ndaj diskutim me Kekun për me adresu qëtë ujë? Po, kem bisedu, realisht kjo nuk është çështje e Kekut, deponia është e ministrisë. Çështja e liçenit të kaltërt, ata me sa diun janë duke bë një projekt i cili do ta kthej ujin përsëri që ta shfrytëzojnë për bartjen edhe në mënyrë të kthimit përmes gypave të përdoret prapë njëjti ujë që mos të grumbullohet uji më shumë edhe të trajtohet njëjtë. Komunat rreth Prishtinës e kanë problemin e Mirash. Urna. Çoje? E përmend që ministri ka diskutuar për deponinë regionale. Unë e gjafa Imre Ahmeti, dim edhe kush u konë qytetarë tjerë, kur është diskutu ose kur Bashkimi Evropian i ka do 230 milion euro për me kriju deponinë e rej. Për mes KFZ-sa, KFZ-sa. Kujtohet shumë mirë, letra? Po veç është shumë letë me bo fizibilitet për zyres. Ata kanë bo për zyres, kur i na dalë në teren, kur na kanë thonë që është para po këtu, i kemi thonë po veç a dalëm në teren. Njëherë, kur jemi do në teren, kanë qenë 200 puse ose bënore të ujtë pijes qytetarëve që aty kanë dosh me bo. Të cili lokacion e ke fjallë? Në Golesh, në Smeje dhe Imre Ahmetit. Imre Ahmetit, ose në mes Dëmëshërësit edhe, po edhe në Harilaq, se unë e kuvizorën edhe me Lipjanën e me fushë Kosovën. Pra nuk mund të bëhet, sepse uj në nivelin e tokës është shumë afër, pra kërkohen standardet cilat e kena vështirë me i përmbajt. Besoj që qeveria duhet me gjithë vetë lokacionin, me vendos sepse po pyte, nuk ka mu bo kur. Po duhet me bo edhe fabrikat e përpunimit ty në mbetjeve që sta gjapa që na me mujt me nda, do me thonë, berlogun. Po thojnë që kanë mi bo, unë e ti kena mi këshyrë. Ata po thojnë që kanë mi bo, po na kemi me këshyra kanë mi bo. Njëni mas tjetrit, po dhe sot se ka bo, na për krajen ton e ka dhe ka me pas sigurisht kryetarët Tash, po du me të pytë, zëtin Totaj për deponin Landovic, njëjtë si kjo e Mirashit, i ka kalu këtë kapacitetet, duhet mu mbyll, edhe kjo e Landovicës në 2020 është dashtë mu mbyll, ju e keni trashëgu, a keni caktu në lokacion tjetër, a keni bisedu me ministrin për këtë çështje? Po është një çështje që na preokupon, edhe është një çështje shumë e rëndësishme, kur e përmendet ministrin
po du me ju informu juve edhe qytetarët për një kuriozitet. Që një 5-6 muaj që ku marrë detyrën, asë një kontakt me asë një minister, asë një zavendës minister, e lemo kryeministrin nuk kemi pas. A e ki lyp kontaktin? Po, i kom shkru një 4 herë Ministrit Kulturës dhe Sportit, leqi nuk pranon takim, po asë nuk përgjigje. Unë e mirë pres bashkëpunimin me ministrat e qeverisë, sepse kemi shumë çështje të cilat bashkë mujmë i shty për para. Bashkë po më intereson asë një rast i vend kështu bashkë të dy s'keni qena? Hiq Prizrena? asnjë. Qa ti Ministrit Kulturës asë një? Nuk vjen asë një herë. Tash është çështjet e ti pse nuk vjen. Cila çështje ki dashni diskutu me te, për cilat e ki thirr? Po, kem dashur me diskutu çështjet që nuk lidhen me agendën green, po lidhen me kulturë dhe me sport. E kuptoj. Është një urë aty afër lidhjes Prizrenit, e cila ka fillu mu rregullu kinse në fushat, ka fillu mu punu pa plan, ka fillu mu punu pa leje, edhe unë kom dashur me diskutu me ministrin çysh do t'ja bëjmë, se është kompetencë pak edhe qendrës rajonale për trashëgimi kulturore, po edhe komunës. Mi për nuk ka pas fare përgjigje në emailin tim, as po, as ju, as kur gjë. Nalë veç pak, Albana po të vjen ty, Ministri Kulturës? Unë e kam pas takime me Ministrin e Kulturës, edhe pas, përveç kësaj e di që në zonën e vjetër të Prizrenit ka projekt konkret që në është të punu dhe Ministri. Edhe unë e di, po apo të çudi që s'pi vjen Prizrenit. E pisha Jo, saj nuk çudit komuna. se nuk është punë e jam, jam e ditë Ministri ku shkon në çfarë. Ani, to është ta menimin ta. Vazhdo. Një projekt tjetër, si pasi veç kemi dalë tim tjetër, Po. është pishina olimpike në qendrën sportive në Prizren, projekt të cilin kam dashur me diskutu me ministrin, po natyrisht s'kam pas mundësi. Mirë. E projektin qendrën historike po bëhet në bashkëpunim edhe me OSBE-n. Është një projekt i cili ka me fillu shumë shpejt, edhe ka edhe shumë punë tjera të cilat na kishim mujt me zhvillu bashkë, po pikëthena temës tash. E tash unë e përfund, a mujën e miu, vetëm miu fokusu, po du me dit, a keni plan për ngrëhtore qytetit? Për fund, për menet poqat elektrik, folem për transportin, ngrohja është një prej probleme më të mëdha që po ero krejt Kosovën në ndimër, është investimi i madh, por afat gjatë s'kemi zgjidhje tjetër si shtet për pos me e letu fakturën e rrymës qytetarëve edhe në këtë formë ja këshim pa hajrin shumë qytetarë me bo me ndërtu ngrohtore. Gjakova ka qenë njëni prej pilot projekteve ku është investu edhe është bo mirë në fund. Rrallë kemi projekte si që ajo ngrohtore e Gjakovës që ka hime pare të EU-s edhe është realizu. A ka shansa me bo ngrohtore për Prizren? Po temë shumë me qëllume, edhe veç një informacion për du më i dhonë. Komuna e Prizrenit, përsa unë kam informacion, është e para në Kosovë dhe vetëm që ka një Green Growth Center, që zhvillon projekte, përveç projekteve tjera, në kuadrë të drejtërisë shërbime publike, zhvillon projekte me fokus në zhvillimin e gjelbër. Veç, kalzona në këtë që to e ka bo Haskuka, po, para te. Këto e ka fillu Haskuka, na kemi formalizu. Ani, mirë. Po ja dojmë kreditin që aty ku duhet. Po e vërtet është se kër e kemi nënshkru me UNDP-n, është formalizu kjo. Tash te ngrohtoria. Edhe ai më ka thonë që e ka nënshkru me UNDP-n. E di për qëto. Po tash ti besoj kujta mërmeni aty. Vazhdo, për ngrohtore. Për ngrohtore, deri më tani veç Prishtina dhe Gjakova kanë ngrohtore. Edhe është një iniciativë e ministrisë, edhe një drejtor i shërbime publike në Prizren ka marrë pjesë me një takim, sepse është profesionist i fushës. A qëtu të pas kanë thirë qendra, po? Kanë thirë eksperta. Nëse vështa e fjallën? Po ju e di. Qëta është e fjallën? Është një projekt iniciative e institucioneve ndërkombëtare financiare për me financu për ngrohtore, jo veç për Prizrenin, po për disa qytete. E në mesin aty në qyteteve, është edhe Prizreni. Edhe ftesën e kemi morë nga institucionet relevante ndërkombëtare për me shqyrtu teknikisht mundësin se çfarë ngrohtore duhet jetë, me çfarë kapaciteti, sa është numri banorëve, çush duhet jetë degëzimi e kështu me radhë. Drejtori i Shërbimeve Publike ka marrë pjesë, por nuk ka pas punë me ministra, as me zavendës ministra, ka pas punë me ekspertat fushës, teknikisht, për me bo një farloj si plani, mini plani, apo mini fizibilitet, se sa është kapaciteti asoj ngrohtore potencialisht që duhet ndërtohet, cilat janë nevojat e Prizrenit, sa është gjërësia e terenit, çysh duhet ndërtohen ato kanalet për dërgim e kështu me radhë, edhe ajo për momentin është në qëtë fazë. Mirë. Zëtë Jasoni, a ka shansa ngrohtorin që janë me pa qytetit? Tash është një projekt prej Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, prej Bankës Evropiane për Investime që
po bën një lloj studimit të fizibilitetit për komunat e Kosovës. Gjirani është një prej pak komunave që kanë kaluar në fazën e dytë. Tash është koha kur po bëhet matja objekteve dhe një lloj analize për nevojat e ngrojës për qytetin. Ndërkaq për asaj që kemi diskutuar deri tash, na duhen fillimisht këto matje që përcaktojnë edhe nevojën për ngrotore. Ndërkaq pas kësaj mandej shohim edhe alternativat ose mundësitë se a është e arsyeshme të ndërtohet një ngrohje qendrore në qendër për qytetin ose jo. Prishtina për shembull të bëjë rregullore për ndërtesa të reja me qenë ndërtume me masa eficiente. Hala nuk ka kod ndërtimi në Kosovë për me obligu një investitor të ri me i bë ndërtesat eficiente, po më intereson ju si komunë mos keni inicu që çdo kush që me lepi ta shetutje me u obligu me bë mure eficiente? Jo, nuk është që kemi ndërmarrë ne këtë veprim, por është diskutuar mes nesh, pra mes ekspertëve të ndërtimit edhe një pjesë të një shoqate që tash është themeluar së fundmi në Gjilan të inxhinierëve, që të shihet mundësia edhe për këtë veprim. Mirë, po ajo që ne si komunë kemi ndërmarrë deri tash është zhvillimi i negociatave me një investitor të huaj për energji të ripërtërishme. Ne kemi një numër të konsiderueshëm të pronave që janë përshtatshme për energji të ripërtërishme, për shembull në fshatin Zhegër i kemi 121 hektarë që janë pronësi komunale të gjithat, që janë ideale qoftë për një lloj turizmi, nëse mund të themi, ose edhe për energji të ripërtërishme. Shumë mirë. Bash po më intereson, Kosova ka nevojë për energji të ripërtërishme, ju Gjilani keni tokë. A është ju dhënë pjesë tjerë të institucioneve që duhet me ju dhënë përgjigjen për ata investitor? Ministria e Ekonomisë, Zëreja, a jeni të i marrë përgjigjet që me enal që atë investitor, apo thjesht hala s'ka përgjigje për çka me i ofru që ati investitori, krejt paketa financiare që vjen, kyçja në rjet, shpërndarja e energjisë që krijohet për atyre paneleve. A i keni përgjigjet për institucioneve qendrore? Tash, unë po ju tregoj ne si komunë që kemi bërë, mandej po ju tregoj edhe komunikimi me nivelin qendror që kemi deri tash. Hapësira ku ne kemi mendu investimin për panele solare është as 1.5 km larg prej tensionit nalt, 110 volts, pra që e bën shumë të përshtatshëm për një lloj investimi të tillë, ndërkaq toka nuk është e klasit të atill bujqësor që do të mund të punojë në të. Pra është kryesisht zonë malore ose kodër, le të themi, që është gurore kryesisht, pa që nuk është e përshtatshme për ndonjë veprimtari tjetër bujqësore, për te investimit në një lloj turizmi, nëse mund të thuhet diçka e tillë. Kapaciteti energjetik që mund zhvillohet nga ky investim është diku rreth 120 MW, sepse afërsisht 1 hektar tokë është 1 MW energji elektrike, pra po flasim për 120 MW energji elektrike afërsisht që do të mund të prodhojë vetëm në këtë zonë. Ndërkaq zona të tilla kemi edhe në hapësira të tjera. Komunikimi me qendër? Ajo ku ne po shohim pak që ka një lloj stagnimi të procesit, është tek licencimi dhe tek dhënia e lejeve për këtë punë, sepse është duke u punuar në strategjinë për energji të ripërtërishme, dhe kjo besoj që është mbase mund të konsiderohet si një lloj vonese e pengese, mirë po nëse mund të arrihet tek një infrastrukturë ligjore, një strategji e mirëfillt, unë besoj që kjo hap rrugë shumë për investimet të reja. Veçan mundet, a është ta investitor që si bëhet vonë me na prit derisa ti bëjmë na strategjitë e energjisë, ligjet e reja që duhet me dalë, një grumull ligje për asaj strategjie, paketës financiare, hapjes ankandeve, a na pret ai gjitha? Pajtohem plotësisht, mirë, po kur flasim për investitor serioz në fushën e energjisë, nuk po flasim për investitor që sot për nesër i bie mend të investojnë në këtë fushë. Pra po flasim për investitor që kanë investuar gjithandaj botës në energji të ripërtërishme dhe vinë edhe këtu të investojnë në momentin kur ne e kemi hapësirën edhe mundësinë të bëjmë. Edhe unë s'po fol sot për nesër. Sa kohë po ja jep apo ti ka lyp Ministria e Ekonomisë për mi bë këtë punë? Sa kohë? Nuk kam kërkuar këtë nivel unë të di se si janë planet e ministrisë. Ajo çfarë mua po më intereson tash për tash është të ndjek kërkesat e investitorit. Ata kanë kërkuar një lloj garancioni, një lloj marrëveshje me institucionet qendrore, në mënyrë që ata kemë atje çështje në fund edhe në edhe apo ju jep çaj institucion qendror çat garancë? To mund të bën sepse nuk janë marrëveshje ose dokumente që kërkojnë obligime kontraktuale të detyrueshme mes palëve. Faleminderit. Janë më shumë marrëveshje të mirëkuptimit që i lejojnë ata të ecin matutje me investime. Okej, zotin Lladrosi. A ka shansa mu lidh drenasi në ngrohtore? Çfarë do? Kur unë desha me ndërhy, desha me tregu që ministri mund të mos i ketë gjitha kryetari mund të mos i ketë gjitha informacionet, sikur edhe na nuk i kemi ose i harrojmë kanjherë. Kjo është një marrëveshje bukur e vjetër mes qeverisë dhe bezhit për fizibilitetin edhe për ndërtimin
e kapaciteteve për qytetet caktume për ngrohje qendrore. Pra, edhe Drenasi është në nënshkrues i asaj marrëveshje, ka hyrë atë marrëveshje dhe është në fazën e fizibilitetit. Pra, ekspert e ministrisë me ekspert e komunës tonë e shohin mundësinë se a me vendos ngrohtore në Drenas, a me sjell ujë të ngrohtë prej obilicit, sepse ne kemi gypa cilët nuk shfrytëzohen, që janë vendosur për gaz, se unë nuk jam ekspert i fushës, a mund të përdoren ata gypa për ta shtyr ujë e ngrohtë deri në Drenas, apo të gjinet një mundësi përmes fabrikës Ferroniklit që u dëshmu se nuk është mirë me lidh me fabrikën e Ferroniklit, se një ditë mund të mos funksionoj për shkak se rryma është trajtu, qeveria ja ka shit dikuj tjetër dhe nuk ja ka shit Ferroniklit as me çmimin 3 fish që e ka kërku mashtrecës që ja ka shit dikuj tjetër. Kështu që na jem në proces dhe po besojmë që do të na nxjerrë fizibiliteti mirë e që do të jep mundësi qeverisë ose donatorëve me ndërtu kapacitetet për ngrohje të qytetit. Zëni Gashi, cila është zgjidhja më e mirë për ngrohjet qendrore në Bleq? Po ne jetave që kemë fillu, ndërtimin e objektit i cili do tjetë ndërlidhja prej Kosovës B. Kur menoni që kryhet? Urdo? Kur kryhet? Unë shpresoj që faza e parë, që nënkupton shtrirja e rrjetit në Obilic Qendër, Mazgët dhe Miloshev do të ndodhë në këtë mandat, po nëse do të ketë donator ose mundësi të ndonjë kredi të butë, unë besoj që do të vazhdojmë edhe me pjesën tjetër. Faleminderit. Ishte ky debati që e zhvillu me kryetarët e komunave në ditët e energjisë Gjelbërt, konferencë që u mbajt me ministrat ambientit të Kosovës dhe Shqipërisë, kryetarë të komunave të Tiranës dhe Prishtinës, dhe në fund e përfundu me debatin me kryetarë të komunave të Kosovës. Vazhdoni mos me gjujt në bërllag, me trajtu hapësirën publike, gati për afërsisht njëjtë. Nështë ajo krejt njëjtë si shpinë e juj, po me menu që edhe për te i pragut është shpia jonë, nuk është shpi e dikuj tjetër, është e jona. Për që ata rueni tokën, ajrin, sa të mundëni, ambientin ku jetoni. Deri në emisionin në radhës, mirëmbëjtje.